Prokuroria themelore në Prizren, si pas krye prokurorit Admir Shala, viti 2017 ishte një vit që konsiderohet si një viti shumë sukseseve që ka arritur të bëj kjo prokurori. A i me këtë rast tha se gjatë vitit që kaloi kishim 1918 lënd të trashëgura, kurse lënd të pranuara ishin 3938 lënd. Vlen të theksohet se gjatë vitit 2017 ne kemi pranuar 3938 raste apo kallëzime penale, ndërsa i kemi përfunduar 4557 lënd apo kallëzime penale, që do të thotë se kemi arritur mbi 100% të kryem lënd më tepër sa që kemi pranuar gjatë vitit 2017. Ndyku rrëth 115%. Po ashtu edhe nga numri total i lëndve të bartura nga vitit 2016 në vitin 2017, ne këtë vitin 2017 kemi startu me rrëth 1918 lënd, ndërsa tani për momentin në puni kemi gjithsej 1299 lënd, që do thotë se kemi arritë rezultate shumë të mira gjatë punës tonë. Dhe besojmë dhe shpesojmë se edhe në të ardhmen do të tregojmë rezultate. Po ashtu, që ka qenë një arrisi për ne si prokurori themelore, sepse si kur më parë ne kemi filluar të zbatojmë edhe procedurat alternative, gjatë vitit 2017 dhe vlen të theksohet se 410 raste i kemi përfunduar me procedurat alternative. Kjo është një rrisi në sistemin e drejtësisë. Këto procedura alternative parashikohen për veprat pak më të lehta, po ashtu hyjnë edhe marrëveshjet për pranim fajësisë, që do thotë se drejtësia vihet në vend shumë më shpejt, efikasiteti e rritet i institucione, palët e majnë drejtësinë shumë më shpejt, qoftë të dëmtuarit, qoftë edhe të dyshuarit, po ashtu lirohemi nga ngarkesa në punë, si prokuroria, ashtu edhe gjykata në përgjykime. Kjo e ndihmon që ky sistem të lirohet nga ngarkesa me lënd dhe drejtësia të jepet në një kohë shumë më të shkurt. A i pastaj ka vequar një aktivitet që pati sukses evident. A i ishte ngrirja pasuris apo sekuestrimi në lartësi prej 300.000 euro. Dhe si kur asë një herë më parë, gjatë vitit 2017 kemi arritur të sekuestrojmë apo të ngrim pasuri që është dobi pasurore e kryer me vepër penale rrëth 300.000 euro. Që kur ma tepër nuk kemi sekuestrua apo ngrirë pasuri gjatë punës tonë. Kështu që rrëth 300.000 euro kemi pasuri apo asete të sekuestrua apo të ngrira gjatë procedurës apo gjatë hetimeve penale që ne e zhvillojmë. Në cilat raste mund të sekuestruat pasuria? Në gjitha rastet, kur ajo pasuri është dobi pasurore fituar me vepër penale, apo që është përdorë në kryer në vepër penale, apo që ka lecuar kryer në vepër penale, këto sende sekuestruan përkosisht me qëllim që në përfundim edhe të konfiskohen. Krye prokurori Shala ka lavdruar bashkëpunimin me policinë, si dhe bashkëpunimin e mirë me pjesët zyrtare të Shqipërisë, sidomos në luftimin e kontrabandimit. Që tani për momentin, duke pas parasysh se ne trashëgojmë edhe lënd nga vitet paraprake, kemi diku rreth 23 kallëzime penale ndaj 36 personave. Vlen të potencohet se në kuadër të këtyre lëndëve ne kemi arritur të ngrisim akt akuza dhe diku kemi arritur të ngrisim 25 akt akuza, ku në këto akt akuza kemi zyrtar, kemi drejtor drejtorive, kemi drejtor shkollave, kemi inspektor, zyrtar tjerë të komunave dhe institucioneve tjera lokale, kështu që të gjitha shtresat pothuajse kanë qenë të përfshira në këto akt akuza dhe kohët e fundit i keni parë edhe akt akuza ndaj zyrtarëve policor, ku veç dje kemi arrit, dhe thotë është shpalla gjykimi i shkallës parë dhe kanë marrë dënimin konform ligjit. Përderisa si sfidë për vitin 2018, krye prokurori Shala e konsideron luftën kundër narkotikëve dhe drogës, pasi që në Prizren është afër kufirit të Shqipërisë. Ai poshtë luftës kundër narkotikëve si sfidë dhe luftimin e fajdeve, sepse në këtë drejtim, tha qytetarët pak po bashkëpunojnë. Sfidë ka qenë dhe do të jetë për ne fajde dhe drogat. Ju e dini se jemi një vend afër kufirit dhe jemi ballafaqu me më shumë raste sa i përket trafikut me narkotik, me substance narkotike dhe kjo është një dukuri negative që po na shqetëson, mirëpo ne do të mobilizohemi me policinë e Kosovës dhe me institucione tjera që ta luftojmë dhe ta parandalojmë këtë dukuri që është në zhvillim e sipër. Së fundmi ka premtuar se tërë angazhimi do të shtohet në këtë prokurori, edhe për faktin se tashmë do të shtohet stafi prokurorëve
dhe kjo jep mundësi që prokuroria themelore në Prizren do të tregoj efikasitet më të madh gjatë vitit 2018.